Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Ditët e fundit, Beogradin dhe Prishtinën i ka vizituar për herë të parë emisari i ri i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor dhe i ngarkuar pikërisht për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, ambasadori Aleksandar Kasanov. Ky vizitë zhvillohet pra pas përfundimit të mandatit të ish emisarit Gabriel Escobar dhe mendohet që është një vizitë e cila do t'i jap një shtysë re dialogut edhe për të kuptuar më mirë qëndrimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj këtij realiteti vërtet kompleks. Në pjesën e parë të kësaj bisede, unë kam kënaqësinë që në lidhje direkte nga Washingtoni të jetë zoti Charles Cupchan, i cili ka qenë drejtor për Europën i Këshillit të Sigurisë Kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës nën administratën e presidentëve Clinton dhe Obama. Aktualisht, zoti Cupchan është lektor në Universitetin e Georgetownit në Washington, D.C. Profesor Cupchan, ju falenderoj që gjetët kohë për të bashkëbiseduar. Happy to join you. Kënaqësia është e imja. Profesor Cupchan, pyetja e parë që rrjedh natyrshëm pas vizitës që zhvilloi në Beograd dhe në Prishtinë i ambasadorit Aleksandar Kasanov, pra emisarit të ri të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor. Ju si e pa, cili ishte sipas këndvështrimit tuaj qëllimi dhe objekti i vizitës së zyrtarit të lartë amerikan në Ballkanin Perëndimor? Well, I think the visit was effectively an effort to keep the Vizita conversation going. ishte një përpjekje për të mbajtur gjallë bisedimet. Kemi parë hapa pas me dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit përgjatë vitit të fundit, nuk ka pasur avancim në zbatimin e marrëveshjeve të arritura dhe hapat e marrë nga kryeministri Kurti, duke ushtruar presion në veri të Kosovës, po detyrojnë institucionet e atjeshme të ndërmarrin kundër veprime. Pra, vizita kishte si qëllim të shikonte mundësitë se sa mund të përparoj dialogu. Për mendimin tim, nuk do të ketë shumë progres pa u mbajtur më parë zgjedhjet e muajit shkurt në Kosovë. Po, profesor Cupchan, doja të vazhdoja më tej, duke marrë shkas edhe nga përgjigja juaj. Ju kam përshtypjen bëni fajtor direkt kryeministrin Kurti për këtë situatë në të cilën ndodhen raportet mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kosovës? Well, I think that in the bigger picture, mendoj se në një këndvështrim më të gjerë, Beogradi është një aktor shumë më i vështirë, sepse Serbia nuk e ka pranuar kurrë shkëputjen e Kosovës dhe presidenti Vučić nuk është i gatshëm për të bërë kompromise. Ndaj në kushte, mendoj se është Beogradi dhe Vučić ai që nuk dëshiron të bëj hapa përpara në një plan afatgjatë, ndërsa në një plan afatshkurtër Kurti ka ndërmarrë masa që mund të jenë në interesin e tij politik, por që nuk janë në interes të Kosovës. Është përfolur për një prishje të bashkëpunimit mes Shteteve të Bashkuara dhe Kosovës. Dhe mendoj se lëvizjet e zotit Kurti janë politike, por ligjërisht të justifikuara, me lëvizjet e tij për të ndryshuar targat dhe me masa të tjera.
Nuk besoj se kjo nisme ti do të ketë efekte pozitive. Kosova shihet në perëndim si një vend që po e pengon dialogun dhe kjo nuk është as pak në interesin e Prishtinës. Profesor Cupchan, duke u përgatitur për këtë bisedë me ju, më tërhoqi vëmendjen një fjali që ju e keni artikuluar vetëm pak ditë më parë në një tjetër media. Ngritja kundër Washingtonit nga ana e kryeministrit Kurti, shfaqja e muskujve dhe tregimi një farë autonomie duket se ndihmojnë Kurtin për të fituar popularitet në vend. Unë e shoh si lojë dritshkurtër, politikisht e dobishme në afat shkurtër, por e rrezikshme në afat gjatë. A mund ta elaboroni pak më gjatë, ju lutem, çfarë doni të thoni me këtë fjali, sepse kam përshtypjen që kjo është kuintesenca e të gjithë bisedës që ne po zhvillojmë. Well, I think that the big picture is one in which the United States will stand by Kosovo and will work, whether it is a Harris administration or a Trump administration, Shtetet e Bashkuara do të qëndrojnë kundrejt Kosovës. And the Russian invasion se si do të veprojnë ato për të ruajtur influencën në Ballkan në një kohë kur kemi edhe pushtimin rus të Ukrainës. Close out the footholds that Russia and China are exploiting in the region. Shtetet e Bashkuara duhet të plotsojnë ato bashllëqe që po shfrytëzohen nga Rusia dhe Kina në Ballkan. Dhe këto të dyja po ndikojnë shumë në këto hapësira, në këto bashllëqe që po gjejnë, kryesisht në Serbi dhe në Bosnjë-Hercegovinë, duke parë qëndrimin e Milorad Dodik. For supporting Ukraine, if the Prime Minister, of supporting Kosovo, if the Prime Minister of Kosovo is seen as someone who is not helpful. Shtetet e Bashkuara nuk do të mbështesin Kosovën nëse kryeministri i saj duket se nuk është shumë I dobishëm. Pushing back against Washington. It's not only Mr. Kurti, it's Mr. Netanyahu in Israel, Zelensky to some extent. Në të njëjtat rrethana ndodhet edhe kryeministri Netanyahu apo presidenti Zelensky në Ukrainë, të cilët duan të shfaqen më autonom në vendimet e tyre. Në një plan afatgjatë, kjo do të ketë më shumë kosto se sa avantazhe në marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara. Profesor Cupchan, ju e përmendët edhe në një nga përgjigjet tuaja faktin që veprimet që ka ndërmarrë qeveria e Kosovës në drejtimin e kryeministrit Kurti janë legjitime dhe si të tilla ato kanë mbështetje mbar popullore dhe mbar shqiptare. Por nga ana tjetër, në optikën tuaj, pse kryeministri Kurti nuk është konsultuar me ambasadorin Hovenier apo dhe me zyrtar të tjerë të lartë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por edhe të aleatëve të tjerë të rëndësishëm siç janë Gjermania, por edhe Franca? Well, it is to me completely understandable. Për mua është tërësisht e kuptueshme që kryeministri Kurti po luan atë që ne I quajmë karta nacionaliste. Dhe kjo në të vërtet është legjitime, sepse Kosova është një vend sovran. Ka të drejtat që ka çdo vend tjetër. In which it is trying to settle its relationship with Serbia and ultimately nuk ka autonomi, nuk ka shumë autonomi në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Për këtë arsye duhet të tregohet e kujdesshme për ato që bën. Por në tërësi Kurti nuk po bën asgjë ndryshe nga lider të tjerë si Orban në Hungari, Trump në Shtetet e Bashkuara apo Meloni në Itali. Ata po bazohen tek ndjenjat nacionaliste dhe kjo është e rrezikshme, sepse nëse e luan këtë kartë shumë,
atëherë do të humbasësh mbështetjen e aleatëve kryesor, që janë Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Nuk mendoj se kjo do të ndodhë, por besoj se kryeministri Kurti duhet ta ketë parasysh këtë në një plan afatgjatë. Profesor Cupchan, doja t'ju pyesja, gjatë ditës sotme në Beograd është ndihmës sekretari Amerikan për energjetikën dhe për minierat Jose Fernandez. Është vizita e tij e dytë brenda një periudhe shumë të shkurtër. Ju si e keni parë këtë ridimensionim apo këtë intensitet të ri të raporteve që Shtetet e Bashkuara të Amerikës po përpiqen të kultivojnë me Beogradin zyrtar dhe më konkretisht me presidentin Vučić dhe administracionin e tij? Well, as I mentioned earlier in our conversation, sikur se thash edhe më herë gjatë bisedës, Shtetet e Bashkuara po e shohin Ballkanin jo vetëm në aspektin e një territori të thjeshtë. Presidenti Vučić është shumë i zoti të luajë dhe luan në dy anë. Luan me Rusinë, blen armë nga Rusia dhe bashkëpunon me shërbimet sekrete të tyre, të njëjtën gjë bën me Kinën dhe në të njëjtën kohë kërkon të jetë miqësor me Gjermaninë, Francën dhe Shtetet e Bashkuara, duke bërë marrëveshje. Sidomos marrëveshje me Gjermaninë për litiumin. Kjo e ka bërë Serbinë tërheqëse edhe në sytë e Amerikës. Vučić është shumë i zoti në këtë aspekt. Ai i thotë, çdo audiencë që ka përpara, atë që atë duan të dëgjojnë. Por mendoj se në fund të ditës, duke parë afërsinë e Ballkanit me Evropën, ne duke parë faktin që vendet e Ballkanit janë të rrethuara nga anëtarët të NATO-s dhe Bashkimit Evropian, të gjithë e dimë se si kjo histori do të përfundojë. Mund të ketë pak përjashtime për Serbinë sa i takon marrëdhënieve të saj me Rusinë dhe Kinën. Por kjo do të jetë e ulët. Mendoj se Kosova duhet i rikthehet vullnetit të mirë për të normalizuar marrëdhëniet me Serbinë, për të rifituar atë marrëdhënie që kishte me Shtetet e Bashkuara. Profesor Cupchan, nisur nga eksperienca juaj e gjatë dhe e gjerë, qoftë diplomatike, qoftë politike, qoftë në çështjet e sigurisë, dua t'ju bëj një pyetje të drejtë për drejtë e cila i shqetëson shqiptarët jo vetëm në Kosovë, po kudo ku ata jetojnë. Ata kanë një shqetësim që fal politikave të tilla që po ndjekin Shtetet e Bashkuara, Gjermania me litiumin, Franca me avionët ushtarake edhe Turqia së fundmi me investime madhore, duket sikur po sakrifikohen interesat dhe demokracia në një vend më të vogël dhe një shtet të ri siç është Kosova përballë interesave madhore ekonomike dhe të sigurisë siç është Serbia. Ju si e shihni këtë qasje? You know, I don't think that is a concern over the longer run. Nuk besoj se është një shqetësim i mirëfillt. Mendoj se është diçka. Nuk mendoj se është diçka si vendet e perëndimit dikur që ishin pro Kosovës,
Por kjo ka ndryshuar sepse, si që thash, Vučić di të luaj, di si ti përdor armët që ka në dorë, i di si të lëviz në si të manovroj në arenën geopolitike. Por në një plan afat gjatë, mendoj se shqiptarët dhe populli i Kosovës nuk duhet të shqetësohen. Po të kthehemi në vitin 99, 98-99, nuk duhet të harrojmë ndërhyrjen e NATO-s për të mbrojtur shqiptarët kundër asaj me të cilën u përballën nga Jugosllavia. Ky është një angazhim i shteteve të bashkuara që nuk zhbëhet. Ndaj këto janë manovra politike për plane afat shkurtra. Ndaj Prishtina duhet t'i kthehet normalizimit të procesit të dialogut, të kthehet në shinat e dialogut dhe të arrijë normalizimin me marrëdhënieve me Serbinë. Profesor Cupchan, duke qenë se ju e njihni në detaje, edhe në realitetin e ri kompleks geopolitik që jetojmë për shkak të luftrave në Ukrainë apo edhe në Izrael, ju sërish besoni që fokusi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe i Gjermanisë dhe Francës si autor të planit franko-gjerman apo të marrëveshjes së Brukselit dhe aneksit të Ohrit, ju besoni që kjo do të jetë guri i themelit mbi të cilën do të vazhdojë dialogu dhe madje do të përfundoj ai? Yes, I mean, and just another thought on your previous question. I think it is in the big picture helpful. Mendoj se kjo është diçka e dobishme. Marrëdhëniet e Serbisë me Shtetet e Bashkuara, Gjermaninë dhe Francën po bëhen më të forta. Pasi Parisi, Berlini apo edhe Brukseli po gjejnë interesa më të mira në Beograd. To convince Vučić or whoever is president at the time to make the tough political compromises duke afruar Serbinë me Bashkimin Evropian, mund ta bind presidentin Vučić apo çdo që do të jetë në pushtet që të bëjë një marrëveshje me Kosovën. Historia më e rëndësishme këtu është ndikimi i Vladimir Putin. Pushtimi që ai nisi në Ukrainë bëri që vendet anëtare të NATO-s të bashkoheshin, pati një unitet ndër-atlantik shumë të fortë dhe në të njëjtën mënyrë besoj do të jetë edhe për Ballkanin, edhe nëse zgjidhet Donald Trump. Ai është skeptik ndaj NATO-s, por në kohët që po jetojmë me konfliktin në Ukrainë, lindjen e mesme, edhe Trump do ta kuptojë se aleanca është opsioni më i mirë për Trump. Dhe vetëm kështu mund të zgjidhet edhe çështjet që përçajnë sot Ballkanin Perëndimor. Ndërkohë, ju e përmendët profesor Cupchan, po doja të ta pasoja dhe me një pyetje tjetër. Ndërkohë që Shtetet e Bashkuara, Gjermania, Franca janë tejet intensive në tërheqjen në përpjekjet e tyre për ta tërhequr Serbinë drejt bllokut perëndimor, nga ana tjetër ndoqa vetëm 2 ditë më parë një intervistë Aleksandar Vulin, i cili është zëvendës kryeministër, një person non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe, i cili në mënyrë të drejt për drejt nënvizon. Ne duhet i përgjigjemi pozitivisht ftesës së presidentit Putin që Serbia të jetë vend antar i BRICS. Aty nuk na kërkohet asgjë, nuk na vendoset asnjë kusht dhe ne marrim shumë më shumë se sa jam. Well,
I would not take too seriously the Nuk do t'i merja shumë seriozisht komentet që bën zoti Vulin. Ai dihet skepticizmi që kemi ne ndaj këndvështrimeve të tij. Kjo nuk është çështje që presidenti Vučić, si presidenti Vučić apo kryeministri Kurti të luajnë kartën e nacionalizmit. Ata kërkojnë të kënaqin fraksionet nacionaliste në Serbi, zoti Vulin kryesisht. Nëse Serbia do të vendoste të fuste këmbët në një grupim të tillë si BRICS-i, atëherë do ta vinte kundër BE-s. Nuk besoj se presidentit Vučić do t'i pëlqente të rrezikonte kaq shumë. Organization, the Collective Security Treaty Organization, these various groupings that either the Chinese or the Russians are putting together. I would say that I don't think that's going to happen, and if it does, nuk do të ndodhë, por nëse ndodhë, për mendimin tim, Serbia do të drejtohet në drejtimin e gabuar, do të marrë drejtimin e gabuar për të ardhmen e saj. Profesor Cupchan, doja t'ju pyesja, ju sigurisht pas zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe krijimit të administratës së re, ju besoni se do të ushtrohet më shumë presion nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që ajo që e përmendëm, marrëveshja e Brukselit dhe aneksi i Ohrit do të zbatohet? I do think so. I mean, I think we're in right now a bit of a pause. Mendoj se po. Pause coming from tani për momentin jemi në një pauzë, në një ndërprerje, edhe për shkak të zgjedhjeve që do të mbahen këtu në Shtetet e Bashkuara. Gjithashtu do të ketë edhe zgjedhje në Kosovë. Dhe për momentin is on a hold. I don't expect to see any ndonjë significant progress between now presion dhe rrjedhimisht ndonjë progres here and the election in Kosovo. Para zgjedhjeve këtu në Amerikë dhe zgjedhjeve në Kosovë. Këtu janë në lojë disa çështje të rëndësishme. Ne këtu në Shtetet e Bashkuara duhet të shohim se cili do t'jetë rezultati i zgjedhjeve të ardhshme edhe në Gjermani. Nëse do të kemi përçarje apo sepse nëse kemi përçarje, atëherë krijojnë qeveri që ka një drejtim tjetër. Aktualisht, presim zgjedhjet këtu në Shtetet e Bashkuara që mbajnë pas pak javësh dhe mendoj se janë ndër zgjedhjet më të rëndësishme në historinë e Amerikës. Ndoshta ne të dy duhet të takohemi sërish në nëntor për të parë për të trajtuar situatën. Absolutisht që do të takohemi sërish, profesor Cupchan, por përpara se t'ju falenderoj, doja t'ju në vazhdim të përgjigjes suaj të fundit, përsa i përket këtij realiteti tejet kompleks në raportet mes Kosovës dhe Serbisë. Ju si e shihni qasjen e presidentit Trump që po kandidon për presidencë të re dhe të zonjës Kamala Harris, e cila vlerësohet të paktën nga shtypi dhe qarqe diplomatike dhe politike si vazhduese e veprës së presidentit Biden. As far as Kamala Harris goes, I'm pretty confident that nëse zgjidhet Kamala Harris, jam i bindur se ajo do ta vazhdoj qasjen e presidentit Biden. Dhe mendoj se politika kyçe
qeverisë administratës Biden ishte ripërtëritja e marrëdhënieve mes Shteteve të Bashkuara dhe Evropës. Edhe Trump kishte në interesa në Balkan, kur ishte në pushtet, por aspekti negativ ishte se ai për lëvizjet e tij nuk konsultohej me Bashkimin Evropian. Nëse duam që Kosova dhe Serbia të normalizojnë marrëdhëniet, atëherë duhet bashkëpunim mes Shteteve të Bashkuara dhe Evropës, të cilat duhet të ecin së bashku. Jam optimist se do të arrijë në këtë pikë, se diplomacia amerikane do të vazhdojë të ndikojë kur bëhet fjalë për Ballkanin. Për mua personalisht, çështja e integrimit të gatishullit të Ballkanit në Bashkimin Evropian nuk është nëse do të anëtarësohet në BE, po kur. Shpresojmë që kjo të ndodhë sa më parë. Profesor Cupchan, ju falenderoj sinqerisht për kohën dhe opinionet e drejtpërdrejta që ndat me shikuesit e Balkan Talks në Euronews Albania. Ju jam shumë mirënjohës dhe fundjavë të mbarë.